Mendoj që për post intervistës që merë përgjësin trajnjeri, normalisht trajnjeri duhet tjetë dhe duhet ledzoj në ndeshjen dhe duhet tjetë më i kujdesshëm përsa i përket ruajtjes së rezultatit dhe duhet marë masat për mënyrën se si ai duhet bëjë ndrimet, për deri sa ai ka konstatuar këtë, është shumë e vërtet, sepse kur ti je në avantaj, duhet dish se si të menaxhosh forcat, duhet fillosh bësh ndrimet nga linja e parë e sulmit dhe jo të meqesh boshtin vertikal si që është lojtari parambrojtjes që jep te ekuilibra dhe që aty u prishën në mesfush, u prishën ekuilibra dhe i dha mundësin jo se vllaznia për mendimin tim e dominoi në aspektin e lojës po thuaj se luajti më mirë, Mehmet, për të qenë korrekt, luajti më mirë. Ishte shumë më superiore, pavarësisht se Partizani në 20 minutat e para të pjesës së dytë mund ta kishte mbyllur ndeshjen me një situatë që kishte maget mbas golit të parë, por edhe vllaznia ishte shumë me shumë sigurisht.